ka përfunduar rindërtimi i shkollës nënvjeçare Emin Duraku në Tiranë. Në ceremoninë e përurimit, kryebashkiaku Erjon Velia njoftoi se buqeta e shkollave në kryeqytet do të vijojë të plotësohet me rindërtimin e shkollave Edit Durham dhe Petronini Luarasi. Çështja nuk është që të bëjmë ca gjëra të reja të vjetra. Çështja është të bëjmë ca gjëra të reja të bukura, edhe më të forta, edhe më të mëdha, edhe me më shumë hapësirë, me më shumë modernizime, më shumë cilësi. Dhe unë besoj që sot kemi zbatuar pikërisht këtë. Aty ku ka qenë, po më e madhe se çka qenë, më e bukur se çka qenë, edhe më e fortë se çka qenë. Velia e theksoi se Tirana është e vetmja bashki në Europë që jep falas arsimin digital për fëmijët, për të siguruar kështu që brezi i ri të mësoj punët e së ardhmes pa që nevoja të ikë nga Shqipëria. Po unë besoj që për një mendje të kthjellët është shumë kollaj dallosh kush thot do bëjmë këtë shkollë, edhe këtë shkollë, edhe këtë shkollë, edhe këtë shkollë, do bëjmë dhe këto rritje rrogash dhe këto pagesa suplementare, dhe kush thot do bllokojmë këtë rrugë në datë kaq dhe këtë rrugën në datë kaq, do takohemi ke kjo rrugë do djegim gomat dhe te kjo rrugë ku do zihemi me policinë. Pra një mendje e kthjellët shikon kush është energjia që prodhon të mira dhe që do të shtypë përpara suksesin dhe kush është ajo energjia, ajo hudhra e keqe që jo vetëm ban erë, po dhe mundohet të mallkojë në çdo punë të mirë dhe të bllokojë. Po ashtu, kryebashkiaku rikujtoi se nga shtatori i ardhshëm ushqimi në shkollat do të jetë falas.